Alda Klonsi kontrat për ndërtim pallatesh si u pasurua pasi u emërua drejtoresh në Ministrinë e Financave edhe tek rindërtimi, ka 5 apartamente, 2 troje dhe 1 makinë. I shefja e kabinetit Arben Ahmetajt Alda Klosi është pronare dhe bashkëpronare e 7 pasurive të paluajtshme në Shëngjin dhe në Tiran. Klosi është pronare 2 apartamenteve në Shëngjin me sipërfaqe 94 metër katror dhe 42 metër katror. Nga të dhënat e siguruara është bërë pronare e pasurive në tetor 2021 me kontratë dhurimi. Nuk dihet se kush dhe në çfarë thanash, 2 apartamentet janë dhuruar Klosit. Zyrtarja e shtetit Alda Klosi e cila pretendon se pastruesja Rosetta Dobini ka vjedhur 120.000 euro në banes, është pasuruar gjatë periudhës 2017-2022, kur ka ushtruar funksionet e drejtoreshës në Ministrinë e Financave si dhe të drejtores e kabinetit në Ministrin për Rindërtimin dhe Programin për Reformat. Ministri këto të drejtuar nga Arben Ahmetaj, në vitin 2017 blen bashkë me bashkëshortin me të cilin dahet më pas apartament në Tiran me si përfaqe 72 metër katror me vlerë të deklaruar 31.000 euro. Në vitin 2018 blen një apartament 27 metër katror me vlerë të pretenduar 2.5 milion lek ose rreth 20.000 euro, me burim shqitje një pronet prinderve të ish bashkëshortit me vler rreth 100.000 dolar. Në vitin 2020 blen makin Toyota RAV4 për 4.000 euro. Të gjitha këto pasuri ka bler pasi është emëruar në funksionet publike me pag mujore rreth 80.000 lek të vjetra në muaj. Në vitin 2021, zonjës Klosi dhurojnë 2 apartamente në Shëngjin me si përfaqe 94 metrë katror dhe 42 metrë katror me vler të deklaruar rreth 70.000 euro. Në vitin 2021, trashëgon nga babai një apartament 50 metrë katror në Tiran si dhe 2 sipërfaqe trual 216 metër dhe 160 metër katror në Tiran. Në pasurit e trashguara, zonja Klosi ka 1/3 si pjesë. Në 3 shkurt të vitit 2022 dhe në datën 28 maj 2022, Alda Klosi ka lidhur 2 kontrata për ndërtim pallatesh në pronën e saj me sipërfaqe 216 metër katror të trashëguar. Kontrata në këmbim të përfitimit të sipërfaqeve ndërtimore i ka lidhur me kompaninë e ndërtimit End Construction Group, pronart kompanisë në fjalë Ulian dhe Dorina Kala. Nuk dihet nëse kontrata është fiktive apo reale dhe nëse Klosi mund të kishte në plan që paratë që mbante në banes të investonte në ndërtim. Ndërkaq, ndryshe nga sa pretendoi në një intervistë të media, Alda Klosi nuk i ka deklaruar ILDK PKI shumat që Rosetta Dobi vodhi në banes.